Bëhet gjithnjë e më rëndë situata në Brigjet e Sicilis, ku autoritetet italiane nuk po arrin dot më të regjistrojnë numrin total të emigrantëve afrikanë që vijojnë të zbarkojnë nga mjetet e shumta lundrimi. Mendohet se të paktën vetëm gjatë së dielës duke u kthyer hëna numri të shpëtuarve ka shkuar në afro 2000. Ndërkaq edhe qeveria italiane nëpërmjet ministrit Alfano jep alarmin se ndërmjet emigrantëve mund të ketë të fshehur terroristë të mundshëm. Ndërkaq që rojet bregdetare italiane të dielën lëshuan videot e shpëtimit të dy grave shtatë zëna emigrante pas frikës mbi shëndetin e tyre. Gratë ishin pjesë e një grupi për 240 emigrantës të shpëtuar nga një anije tregtare me flamurin e Singaporit në urat malteze. Emigrantët mësohet të jenë me origjinë siriane dhe somaliane. Dy gratë ishin ankuar për dhimbje të rënda në bark dhe stafi në anijen tregtare kontaktoi rojen bregdetare për të kërkuar ndihmë mjekësore. Një anije e rojes bregdetare me një mjek në bord arriti në anijen tregtare 56.000 lidhtare nga ishulli jugor italian i Lampedusës. Më vonë dy gratë dhe familjet e tyre u kapën ndërsa 236 emigrantët e mbetur do të transportohen në Sicili, deklaroi roja bregdetare.